850 milion lek të vjetra shtesë për kontratën rivitalizimi sheshit publik para hyrjes së portit, projekti Velera. Prokurim publik, procedurë me negocim pa shpallje paraprake të njoftimit. 850 milion lek që mund të kishin riparuar 250 apartamente nga 100 metër katror dhe të kishin kthyer në normalitet 1000 qytetar. Por kjo bashki, siç edhe kjo qeveri, qytetarin e kanë të fundit. Ky është denoncimi i urbanistit Ardian Muka nëpërmjet një postimi në rrjetin social Facebook. Për Adrianet, ai e cilson projektin Velera tërësisht korruptiv. Po, unë kam denoncuar para ca ditësh këtë fakt, pra nga ana bashkisë Durrësit me një prokurim publik, me një kontratë e cila zhvillohet me negocim në kushtet kur kontrata nuk merr okejin direkt, por është në kushtet e një zhvillimi të mëtejshëm, thonë. Është zhvilluar pra një garë, ku ka marrë pjesë vetëm një person, një kompanija është kompanija e cila ka kryer punimet në Velier dhe është kompanija fituese këtyre 850 milion lekëve të vjetra. Në terrin informativ që e karakterizon bashkinë tonë, nuk jepet asnjë detaj tjetër, nuk është as në faqen e bashkisë. Të dhënat merren thjesht nëpërmjet një sajti privat, nuk ka lidhje me atë çfarë njoftime jep bashkia. Tashi, projekti Velera nga fillimi i tij është një projekt që neve kemi denoncuar, është një projekt tërësisht korruptiv, është një projekt i cili për qytetin e tregoi që nuk i dha asgjë. Pra, as për problemin e qarkullimit, përkundazi e vështirësojnë vend që të zgjidhte. Pati një problem shumë të madh ku shoqëria civile denoncoi me gjetjet arkeologjike që aty dolën, dhe ku përfundimisht me gjithë se u shkuan gjykat, rrestet arkeologjike që u zbuluan, që ishe një monument, një fortes rrëth 500 e ca vjeqare, ajo u shkatrua, me gjithë se detyre ishe që të ruhej, të preservoj, dhe përfundimi është kjo që neve kemi mas 4 vitesh, Veljera është e pambaruar, dhe shtohen fonde mbi fondet, duke pas parasysh që fondet iniciale kanë qenë rreth 6 miliard lek me TVSH. Pra, i duen dhe 850 milion tjera këti oktapodi të korupcionit, që të mbaroj, ndërko që vepra është, thash në atë gjendje gjithë e shohim, është e pambaruar. Specialisti i fushës, duke pasur në fokus tërmetin shkatërimtar të 26 nëntorit, shpreh se bashkia e Durrësit gjatë gjithë kësaj periude ka anashkaluar qytetarët. Ky institucion vjen të financojë ndërhyrjet të pamenduara në infrastrukturë. Zoti Muka sjell në vëmendje shembuj konkret të keq përdorimit të fondeve publike. Këtu unë do të ndaje në dy plane. Plani i parë ka lidhje me atë që u that. Pra kemi një periudhë post tërmeti dhe Durrësi ishte një qytetet më dëmtuara pavarësisht se Rion Velia në Tiranë, Zorri Tiranën më dëmtuar se Durrësi me 2-3 fishin e volumeve. Por Durrësi realisht ishte më afër epiqendës dhe është fakt është që janë rreth 4000 familje të cilat janë transferuar nga shtëpitë e tyre. Janë shumë objekte shkolla, çerdhe, kopshte, të cilat janë dëmtuara, sikurse ka dhe shumë objekte të tjera, po shtetërore, të cilat janë marrë tashmë vendime të cilat do shemben, sepse janë të pari kuperushme. Këtu shihet ndjesia e bashkisë, pra një bashki në vend që të ishe afër njerëzve, të kishe zgjidhur problematikat nga tërmeti, por dhe nga pjesa e pandemisë që neve kaluam, neve kemi një bashki e cila sot e kësaj dite vazhdon dhe financon për herë të dytë apo për herë të tretë ndërhyrje në infrastrukturë. Dhe këto ndërhyrje duken qartë. Kemi rrugën Pavarësia në plazh, e cila njerëzit mund mos ta dinë, po neve na ka kushtuar nga viti 2007 që është inauguruar deri sot mbi 20 milion euro. Pra për një rrugë që është rreth 5 kilometra, neve kemi rreth 4 milion euro për kilometër. Është një rrugë për qep shqep, hiq një herë palma, vendos palma, hiq ndriçimin, vend ndriçimin, sa kishë mbaruar rruga uri hap për të vendosur tubacionet e ujrave të zeza, pasi u bë rruga me dy korsi, u kthy prap në lulishte, duke krijuar një problem shumë serios për qarkullimin, i cili gjatë verës është një rrugë pothuajse pakalueshme. Njëtë situatë kemi me bulevardin Tyra, i cili nga momenti që është inauguruar vitin 2012, qoftë nuk jam gabim, deri sot edhe ky ka pësuar 3 apo 4 herë modifikime dhe punime të cilat janë kryer në shtratin e rrugës.
E njëjta situatë do të bëra një status tjetër, është për shëtitorën Taulantja, ku është ndërhyrë për gjatë shëtitores nga Volga deri poshtë tek thesa tek Bryli që ne e quajmë këtu në Durrës, është ndërhyrë si për projektin e Bankës Botërore për sistemin e kanalizimeve dhe automatikisht aty u donë të kthyer në gjendjen fillestare, pra ato çan sratin e rrugës do të kishin kthyer në gjendjen fillestare pasi vendosën tubat rrugën si me asfaltimin e saj dhe me sinjalistikën horizontale. Aty me dy projekte të ndryshme është ndërhyrë. Pjesërisht ja kanë mbi vendosur veljerës dhe pjesërisht 145 milion lekë vjetra, një projekt thjesht për asfaltimin dhe bërjen e sinjalistikës horizontale. E njëta situatë me rrugën Aleksandër Goga, sa po ushtrua rruga, u bën ndërhyrjet edhe në sinjalistik, qahet rruga 3 muaj, 4 muaj prapa për të kaluar tubacionet e ujësjellësit. Tani çfarë mund themi? Minimumi që në mund themi, kemi një mos koordinim nga ana institucionale, me atë që ka lidhë me planifikimin e veprave publike, dhe kjo është më thjeshta, pra kemi një çakordancë totale nga ana e bashkisë, por ajo që unë du të them është që këtu ka një mega korrupsion. Ka një mega korrupsion, të cilët institucionet kompetente duhet pa tjetër të ndërhyjnë, sepse këtu po luhet me fondet e qytetit, në mënyrë po bëhet një masakër. Për mendimin tim dhe këtë qytetarët Durrësak e shohin dita ditës. Urbanisti Durrësak shpreh se logjika e drejtimit gjatë këtyre viteve ka qenë shkatrimi i identitetit dhe memorjes kolektive të qytetit. Identiteti i qytetit ka lidhje me atë çfarë neve i bëjmë qytetit. Në 20 vitet e fundit, por jo vetëm, edhe më përpara. Unë kam ngritur disa herë, them si ka mundësi që nga 1962 është zbuluar amfiteatri i qytetit dhe sot jemi në 2020, amfiteatri është në të njëjtën stad. Pra, investohen fonde minimale, hiqen dy shtëpi, por ajo nuk del. Flasim për një vepër e cila është unikale në gjirin e Mesdheut dhe do jepte një zhvillim të papar për sa i takon turizmit, për sa i takon pjesës agjensive, kroqerë dhe gjitha që janë. Flasim për një zbulim që sigurisht të nxirrte në 2020, në 2021-in, do bënte një bum. Shpirti i gjithë kësaj logjike që bashkia ka ndjekur gjithë kësaj periudhe, për fat keq të udhëhequr nga e majta, ka qenë shkatërimi i identitetit tonë. Durrës është një qytet 3000 vjeçar dhe ka treguar që është ndërtuar dhe është rindërtuar brenda vetes së tij, por kjo jo në dëm total të asaj që neve gjejmë nga ana e arkeologjisë. Sheshi Liria ku ne jemi, kishte një ansambël i ndërtuar mirë apo keq, por me kishte një fizionomi të tillë. U hoq Shatrivani, megjithëse këtu u bën një protestë 90 ditore. Në atë kohë ne ishim promotorë dhe e vazhduam atë protest. Qytetarëve Durrësak ndofta ju duk një kazus i vogël, por unë them që nga Shatrivani i Durrësit u vazhdua me objektin tek veljera të që doli pra fortesën turke, shkatërimi fortesës turke me dhunë, me gjithë aty hyri gjoja dhe drejtësia në mes, por ishe një drejtësia dhunuar, dhe u arritë këtë teatri komtar. Pra testet filluan në Durrës, u pa që mund të imponohemi me forcë dhe arritën dhe bënë dhe atë që bënë në Tiranë. Them që jetojmë në prag të një diktature, jo ato diktaturat që neve shohim në për televizion, një diktatur po aq të ashpër sa ato, por që të maskuar me lule dhe me lajka. Ndërkohë, Zoti Muka i bën thirrje ndërgjegjes qytetarëve që të zgjohet dhe të reagojë kundrejt shkatrimit të një qyteti të lashtë me një histori 3000 vjeçare siç është Durrësi.